Qeveria e Maqedonisë së Veriut është e gatshme për të marrë shtetas afgan, të cilët kanë punuar për ushtrinë e NATO-s dhe organizata ndërkombëtare. Kryeministri i Maqedonas, Zoran Zaev, deklaroi të dielën se afganët do të vendosen në hotele, ndërsa shpenzimet do të mbulojë qeveria amerikane. Qeveria njoftoi Shtetet e Bashkuara se jemi të gatshëm të ndihmojmë për shpëtimin e jetëve të popullatës civile nga Afganistani, është shprehur kryeministri Zaev. Ai nuk ka dhënë detaje për numrin e shtetasve afganë që do të marrë qeveria e tij. Edhe qeveria e Shqipërisë dhe Kosovës kanë deklaruar ditën e dielë se janë në bisedime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe janë gati të presin shtetas Afgane afgan që rezikohen nga talebanët. Në Afganistan do dhe në rreth 100 shtetas të Macedoni Severiu që punojnë në kompani private. Ministria jashtme ka bërë të ditur se po hartohet një plan tërheqje e i tyre në rast reziku.